Kortezhi i lutjeve në ndërim të këngëtarit të madh Big Ndoja i është drejtuar pastatrit Migjeni Varrezeve të Rrëmajit në Shkodër. Epikrisht në ndërim të kësaj figure të madhe të muzikës është mbajtur një mesh nga famullitari i Shkodrës Dom Artur Jaku. I kthej zemrat jo vetëm të familjarëve, miqve, por të gjithë popullin e Shkodrës e të Shqipërisë që me zarin e tij janë shoqënuar vite e vite me radhë. Gjatë fjalës së tij para të pranishëmve, Dom Artur Jaku ngriti lart emrin e madh të Big Ndojës. Të ndahesh sot nga njeriu që për 70 e sa vite i këndoi zemra e goja, duke ushqyer breza me rrallë me aromën e jares, nuk është e lehtë as për familjen, por as për ne të gjithë, sepse Biku modestisht ka arrit me lanë gjurë me zajnë e shpirtin, por edhe me stilin e ti të thjesht, se jetuari ashtu pa za, pa kreni, pa kërku vëmendje, pa marrë tituj, edhe pse ma shumë se askush tjetër i meritonte. Dërkohë që Big Ndoja i shtohet emrave të mëdhej të kulturës që prehen në këto Varreza. Këtyre Varrezave historike e të kulturës, e të artit, të Shqipnisë, sot ju shtohet edhe një histori e re, një vlerë e re, një mret i jares shkodrane. Të kjoft i lehtë dhe u Big Ndoja, shpirti jotë u prejt në paqën e atit qëllor, e kujtimi jëtë jetoft brez pas brezi o jare e bukuris shpirtnore. Big Ndoja u nda nga jeta në moshën 90 vjeçare, një pasurie kombit shqiptar dhe e muzikës popullore qytetare.